A, spanjolla. E kelment, masë I në kam po ikim edhe na. Falemderit për zë gjo. Dash po edhe pak më shumë. Me gjithë. Dash si ta keni pjoni jo. Dash dil një shion edhe pak më shumë. Me gjithë shef. Si ta keni jo. Okej, me gjithë shef unë kisha nejtë. Qëto gati një javë, mja bo dhe vejtit një rehabilitit. Jo, kisha nejtë, e? Valla kisha nejtë, po... Do thunë, bukur ku ka bo dhe vëdaj, më shumë se 3-2 stream. Po, a? Qika thunë, më shumë. Pse ashtu? Spudi. Që që? 3-3, po më shumë jo. Kelment, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë shumë. Edhe Valbona u kry. Vazhdojnë qytetin e Radhës. Se cili do t'jetë? Ndyqë në ne. O ljudje me belin ta man. E kena harru kerrin. Temperatur. Kur qështë je? A o dok? Qa vua? Mushky. Hajt bre se, e ka lezetin e vetë.